ashtu siç dhe ishte parashikuar, të premte në zhvilluar procesi i votimeve për drejtuesit e ri të universiteteve në vend. Në orën 8 ka nisur procesi i votimit në 5 qendrat e hapura pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës. Në 2 qendrat e hapura pranë Godinës në Curila dhe 3 qendra votimi në spital, që në orët e para të miqezit ka pasur student dhe staf në pritje për të votuar. Në 3 qendrat e votimit në spital nuk është lejuar prezenca e kamerave në mjetiset e votimit. Adrianet ka ndjekur nga afër procesin e zgjedhjeve gjatë gjithë ditës. Mësohet se në procesin e votimit do të jenë pjesë 310 anëtarë të stafit akademik dhe 12.144 student. Në UAMD janë garë 4 dekan për rektor Osman Metalla, dekan i Fakultetit të Studimeve Profesionale, Andon Kume, dekan i Fakultetit të Shkencave Juridike Politike, Shkëlqim Fortuzi, dekan i Fakultetit të Biznesit dhe Lindita Mukli. Në 5 qendrat e votimit në UAMD votohet deri në orën 16. Vetëm nëse do të ketë votues që të presin ende në rallë pas kësaj ore, procesi mund të mbyllet në momentin kur të jetë larguar dhe votuesi i fundit. Te premte në të gjithë vendin zhvillohet votimi për 14 institucione të arsimit të lartë publik.